Dame, ja bëj shifi makina si ka bo makina, me gjithë ata. Jo ka bo dame, pa ka 1 metër ujë mrenë. Edhe vetëm faj bashkis. Kjo, që një 50 milionera merr mitra me lapsit. Edhe fshife, ka 30 vjetë se nuk e ka pastu kanalin. Komplet është faj bashkisë i shtetit. Shko shife aty mrenë, futo. Shteti, lokali. Shko shife mrenë. Dyqani, makinat, njerëzit. Shife, shife makina si i ka marrë prik. Unë në orën 7 të mëngjesit, kryetarja e bashkisë thot, kam qenë në orën 7. Kam dalë në lëvizje, në lëvizje nuk ka qenë në asnjë lloj mjetet. Mjeti ka ardhur tash ka 10 minuta. Ç'a të bëj mjeti tani ku ka bë për mytja? Kishte ndodhur më parë? Ë? Kishte ndodhur më parë këtu? Ku kishte ndodhur? Më parë ka pas përmbytje sa në tyre? Çdo radhë, çdo radhë, çdo radhë, çdo radhë, çdo vjet, çdo vjet. Pse vjet? Pse faktohet nga kryetarja e bashkisë nuk bën pastrimet. Po, bllokimi i kanaleve dy urove, dy tubave atje.